Horoskopi ditor, data 26 mars 2024, parashikimi ujor. Dashi keni kujdes me njërëzi që u rethoj në këtë periud, sepse me të vërtet është e vështirë për të marrë me të gjithë, ose do të afrojnë më shumë dhe do t'i largoni papritur. Demi, jeni treguar reguar mjafti kujdes që në këtë periudhët të cilën ka patur kurthe dhe që nërrisht të problemet profesionale, është momenti të planifikoni dhe pushimet. Binyakët është momenti për të lënë pas një muaj dhe në fakt në këtë ditë do të jeni të gatshëm për të përpjekur dhe për të çlodhur dhe të hiqni të gjithë stresin e akumuluar të kohëve të fundit. Gaforia, sot do të duhet të merë një vendime që nuk janë si ato të përdiqmet, rëndësia e tyre është e për madhe, sigurisht ju ende nuk keni venduar e thësaj. Luani, ka disa situata për ju të dashë Luan që do doni që ti kishtë në kontrol për gjëja me mirësh për të bërthjesht atë që për, përpishenin fakt për që ju arjetën më shumë, nuk ka arsye pëse mos ta aprovoni këtë gjë. Virgjeresha, Kohët e fundit keni bërë shumë gabime me njerëzit e caktuar të cilët ju kanë besuar. Mos keni pretendime të tepruara nga ata që thjesht jeni. Nuk duhet patur zili të tepruar. Peshorja, mundohuni të keni kujdes për ata që janë më të prekshëm edhe pse ju e dini shumë mirë se kjo do të jetë vetëm një mask për të treguar një mënyrë pretendimi se trupi i tyre është vetëm për tes. Në këtë ditë do të merreni me lloj njerëzish. Akrepi, Mos keni frik nga të qëndrit i ftohtë ose me më shumë përfshirje në një çështje që nuk ka të bëjë me ju, sepse çdo gjë do të ketë kohën e vet, në të cilën do të përballet dhe me siguri nuk do të jepet shansi për t'u ankuar. Shigjetari, ka shumë pyetje për cilat ju duhet keni përgjigje, por nuk ka përgjigje kur qështje e gjithmonë e njëjtë. Në këtë rast, keni kohë të sfërtsoni vete me shumë mori njerëzish. Britsiapi, e njëta i gjë po thuaj se si shenja të tjera dhe për ju sepse nuk ka një mënyrë për këtë kohë për të treguar se çfarë është fokusi i punës, për duhet të zgjidhni dhe ju pushimet ose të merrni atë që doni të, të dëgjoni. Ujori, nëse ju nuk jeni në gjendje të merrni vendime të cilat ju çojnë drejt një zhgënjimi, atëherë këtë do të thotë se jeni mjaft të sigurt. Në lidhje me këtë duhet të jeni më shumë të sigurt në profesionin tuaj, në angazhimet profesionale dhe për një muaj që ju pret më shumë suksese e 12-a zodiakale. Peshit, ju keni të gjitha mundësit për të qëtë dëllumëtur, por gjithashtu dhe tjeni absolutisht për të përpjekur për më shumë duke i qëndruar të qëtë në vazhdimësi. Se pare duhet përpishtini për të përmjërsuar i detuaj dhe do tjeni më shumë të qëtë.